Në Shëngjin, disa operator privat, kryesisht subjekte me beach bar, kanë vendosur çadra dhe shezlong në kundërshtim me udhëzimet për stacionet e plazhit. Si pasojë e tyre kanë nisur masat administrative, ndërsa strukturat përkatëse kanë ndërhyrë për heqjen e shezlongëve. Aksioni zhvilluar nga policia bashkiake, shërbimet inspektorët vendor të mbrojtjes të territorit, të cilët janë mbështetur nga policia e shtetit. Monitorimi ka nisur në zonën Ranës së Hellun, ku janë konstatuar shkelje, por në kryetari i bashkisë Lezhë, Fatjon Zefi, paralajmëron se do shtrirë në gjithë vijimtarët e Shëngjinit deri në përfundim të sezonit dhe nuk do ketë asnjë shmangje apo tolerim. Zefi tha gjithashtu se në rast të përsëritjes se vendosje shezlongëve apo çadrave në mënyrë të paligjshme, bashkia do të marrë masa ekstreme për fshirjen dhe sekuestrimin e pajisjeve. Sezoni turistik në Shëngjin dhe Tale ka filluar dhe Bashkia Lezhë ka ngritur gjitha strukturat e saj për mbarvajtjen e sezonit turistik. Sot ne po bëjmë një nga aksionet tona për lirimin e hapësirave të rërës të zaptuara me shezllone që nuk janë me leje, pra kanë zaptuar hapësirat publike, kemi ngritur strukturat për inspektime të vazhdueshme. Sot po procedojmë me masa administrative ndaj këtyre subjekteve që kanë vendosur shezllone, çadra. Jemi në bashkëpunim me policinë e shtetit dhe besoj se brenda javës ky fenomen do të zhduket plotësisht në gjithë bregdetin e Shëngjinit të Tales. Ka tendenca për të abuzuar, por ne kemi ngritur strukturat për të pasë investigimet çdodiqme. Ne i kemi paralajmëruar 2 herë, sot kemi filluar me masa administrative dhe shpresoj të mos arrijmë deri në ato masa që të arrijmë me sekuestro. Gjithsesi, ne jemi nga dishmëri, bashkëpunimin e kemi gjitha strukturave, taksave, policisë bashkiake, bashkëpunim policinë e shtetit. Kështu që ne do jemi ditë për ditë në monitorim deri me datën 1 shtator. Bashkia u ka bërë thirrje biznesit dhe bashkëpunim me institucionet duke respektuar rregullat për përdorimin e hapësirës publike për të garantuar një sezon turistik të rregullt dhe të sigurt për të gjithë pushuesit. Aktualisht janë miratuar vetëm 50 stacione plazhi, të gjitha për bizneset hoteliere, një shifër kjo 3 herë më e ulët se një vit më parë, ku bregdeti menaxhoi nga privatët.